Një aksident rrugor me plagosje në një të moshuaraje u regjistrua mes ditën e kësaj të enteje në Shkodër. Ngjarja ndodhi në qendër të qytetit, ndërsa e moshuara ishte duke lëvizur me këmbë. Ajo u përplas nga një makinë drejtuesi së cilës u largua me shpejtësi menjëherë nga vendngjarja. E plagosura u transportua me urgjencë drejt spitalit të Shkodrës, ku ndodhet në gjendje të rëndë. Ndërkohë, uniformat blu sekuestruan kamerat e bizneseve përreth dhe po punojnë për identifikimin dhe ndalimin e drejtuesit të mjetit që shkaktoi incidentin.